You came with us and stop it on the English of life. That's what's been in the past now. Stop! Stop! Go ahead, I'm going to go to the doctor. Stop! Your foot cut! Do it, Tim! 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 Stop! I'm ready! Samyon είναι και φωσίλ φάρε. Να το δύο βλάκια μου μπορεί να κάνω. Εκουπτώ και τούτα τσάι κομπέτ. Come on, πάρε πρώτα. Να μου έτσι ενεργότητα εσύ. Τσάι. Συντούγε μου νύρα. Σύντη μεγαφωνικ τούσε το έτσι ο πολιτσί, μπραδές! Νίκο. Το κάνεις εις Βαρσενέγε. Τι έχεις φάρε. Εις Βαρσενέγε να λύσεις με σοτσιαλίες το κάνεις. Një mërkeshë zbet që bashkë me mëkatet e botës në barë dhe mëkatet e mija bisupet e vetë më lisë kaloj rrugës e qytetet tim në shumë sa në këtë vetër Μπορείτε! Μπορείτε! Ο Τσίπρας! Ο πόσο πλέκτη μου!
Uma mikzura tu avea o makină Qogur të përpjasit me Amerikanë Po të cilët fare Ditë më ka qërë Në dhe i përse? Pa përse? Shko të gjithë në cikë dinamë? E ti e ka të falë. Më mbjetë turpë me hipë aty. I do të me regulua të. Gjimi, shqit urte në hajtë. Shpete. O Niku! O që bëjë shpes? Një faksion nuk regulua në dosë. Su do më rejnë atë e ti vetë? Niku! E! Gjera ti matime. Për të themi legjët se që ka bolo me të fene. Muzik të eke. Pa pa se për kaste e që kajte po. U të ojë brënda e regulon vetaj. E ti vetaj në qërë. E ti vetaj. Zonjë kemi nderin t'ju bëjmë një qyro. Makina është akullere. Mërzit që më përnë. Ti e si gocë e rrëmë, dhe që. Grazie për komplimenti. E ke shumë mirë, ashuja me reja. Do iki në Italiu, në Napoli. Do vinë italianët. E diti, më vëndo marë titin unë me të la majtë. Nuk e zjas shumë. I'll go, America! I'll go, America! A ti e bëjt jetë vla në Amerikë jo këtu? Jo, po. A ti e bëjt jetë vla të rrështu? A ti është botëm, botëm. E të të top! E në të shpeve të regële! Fodin shtu i madu, nga shë pare. Ej, ej. Ti një gjo për kose besimi të? Ha, ka thoi dhe një gjë. Êshtë Milano. Po e të të? E të bini qa punë e bëja? Ma dhe i në rrugë. Ma të i semafori. Po qave, po sa kodë për kështë diqonë? Që e s'diqonë? Që që do përja? Të partohet me Perlusconit? Që ke latë. Pa pesha një. Këtë një vërë. Këtë dash në orën dhe? Jo, jo. Për këtë makinë dhe? Me atë në makinë? Gjallë në botë se ka kë. E peqa makinë kishe kë. Në rrungë. Që se mduja të e? Si pa kuptim. Ne jemi brezi humur, më thaj, a i qindë herë. Kotë! Do shkonda në Francë, në Paris. Do hapte një ekspozitë atë. Epe, i vara. Do t'a lë punën. A i përnari i lokalit uftoj prapë për plash. A i është kafsh. Këta dhja fësha e lefë trikun. Ama, mi... Se, po se pash një është nga fillimi dhe... Ama, më së mërzit ka... Au, gjëti. Niko, do bishit! Po e shumë, se të jam qërë. A po go? Ta pritë e kapë. A e në rosë të më lakë, lejë. Që të përë sonë, ta? Në në këtë bërë. Ma që të përësante? Po nuk e di njëri. Erë dhe dritat.
të marr kamionin. Të marr se kam lënë keq, ta marr do të çojë në shtëpi. U shpaj, asme ku kam lënë, Gjana. A më djefsha kamionin. Një gjithë bugre? Mirë si du, s'po do them. Po t'di që mbrekëm. Qëma? Mbrekëm. Mo, si ti. Jidu, jidu. I teo, për në to. Marë të shkët mu. Që ke gëmë për punë, Lali? Marë të shkët mu. A, dhjime dhe që. Me s'ti onë të shkët. Shkët, ma të mehme të të fut kotë. Unë a qajtë pravin të shkët. Pe, për në to. Po s'u mehme këte, se të damore kalashin të qojnë Paris. Uru i sheshi Lali, nga mi tingjet. E i kuptoti ajo? Ska si ta kuptoj e se si prashej, si puna jote. Unë s'kom i trash, Lali. Unë jo me rotis. A ke grute? Grue, kom e si kom. Si aktore filmi e kam. Si monda mbuk. Na këte i të shok, dhe të shok. Shlutim të shok. Niku! Malja. Igor. A ke qënë dhe njerë jashtë? Vecë kom qenë, po kom pas lajnë, në Zvicër. Do më njështë e ca pare, po... Ka një vici së shbomu i gjallë. Një unë nga tonë që i ka rrasë mërë. Po pëse, e ka ka bërë? E ka ka me drogë. Që ka njëri i mirë? Ajde, ajde, je pja shishë në policit, ajde dingë. Pak që polici këtë mërë, zonë, që polici këtë mërë. Policë, ekzemplar, ekzemplar. Signorina. Jetë natë, ha? Mhm. Pas ke pire? Nuk kam pire, jam botë tapë. Gjodë, gjodë, gjodë. Se që t'i gjove një zhrumë poshtë. Ta natë në gjohë? Ha? Ta natë gjohë, po ti vetëm zhrumë a t'i gjohë t'i. Po kur nash grabën televizorin, pëse s'i gjohë a t'i gjohë? Jo më, jo më, së më tromu me televizorin. Po unë isha një kalike, po... A më se njerëzit të afkisin kohë. Për një vetëm kam thonë. Pash në ëmër, sikur. Fshin dhe u votën televizorin me ngjyra, edhe i kishin lënë një të vjetër, bardezi. Që të më kaqë. Je mis, mis, palatje. Niku, niku. Italionët u hërbitën me ëndrat e mija. Ciao, come si è, ciao. Mi sei già nato. Pasca è buona, l'anno pasca è buona. Che c'è un te caio? Paemra, so spaemra. Oh, io arruva. E pastai? Tanti smur. Da so che me ne esserti in vero, prego, mi atto. Chi c'è, c'è da dici? Da dici c'è rinno a te? Io, mua, non mi interessa un fare, io. Mua, mi interessa un ti. Duhet të punosh, kamionin e ke? Ku e dhe asa i kësa ndrës të ndele të punosh, se vetëm të lyhet ti. Klara, Klara, jo kësa ndrë. O, berber, dhe nëmber. Unë të mire, dhe... Kësë ka firë? A ti për mërë? Shikoj, shikoj, shikoj qa këputësh, ke pa në herë shukë putësh, shikoj sa të bugre e. Burjotës, kishtë për të vesh në herë shukë putësh. Përqenë mota, papat, përqenë shikë shikë shikë. Ti si karnaval, po shini sot bugre e ndo. Mirë, mirë, vazhdojti, hec basën të rëzjeti. Tatë dhe të rrume të një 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 një. O ma, që a bërë atë kamionin, do e shetë në bëjo? Niko, që në atë mua betë, që ishi të kamion ty? E të gjonë apo jo? Nuk e shetë në kamionin, atë të në të kaj. Shumë mirë, shumë dhe akorde, ndo. Mirë, ti patentën, dilë për pasare në kamion. Jo, patentë, të punosh ti. Po që ka kamion e të ty, do punoh ka mu me kamion. Kamion i ka i së ti që s'punon, gjele aty në dur me vaj që ditën, do punoh me kamion.
më herë. E diti si i bëjmë filmat me vrasjen në Hollywood, e kishim pyt një policë, ca ka lemoj rrugën, fira, dushje, shpitohet një. Po i kishtë tonë policë, jashtë, kishtë në zirë roboni, kishtë e heqë karikatori, mi po kishtë harru që i dorin mrena, e diti që i dorin e vejo, edhe e kishtë vëmë, revole vëmë të vëmë. Bëmë! Trotë në herë, e kuptot një dramën e policët e vejo, s'ki se kuptu i shkreti se si bërë filmat në Amerikë, në Hollywood. Eh? Ka marrë sot se sot është data 3. 3 është. Po më thënë se është 3? Datë 3 më thënë si 2. Unë këmë thonë? Oh, shef, zotëria, ka një dosi të këne me një promë të familjes dhe? Ah, po, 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 vitore, po, po. Përsta po, po. Ndër 5 vjetër kërë rrugë e tibërës, me po drumë. Po. Ke institutë e gjyqin nuk e marrë verë se sa japin. Po, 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 e, shefi e ka parë me komisionin e malë, po, e di, mos e zjatë e mbaj me në mirën, po, duhet edhe një tjetër dokument që nuk është gjithë në kadastrë. E dokumentet kemë si të gjitha ata, që dokumentet? E pale tjetër i ka të gjitha. Ju e keni fitu gjyqin? Si ose kena fitu gjyqin? Edhe pale tjetër i ka fitu gjyqin. Shikoj që këtë dyshime vertikal të isë sprejtë i dëtëm. Në më të shirë, në më shirë. Unë jë mërëj me shkujtë. Pse? Sepse ato mendojnë që nuk janë seksi. Sa që jemë kemi me dhe sa punë në grupë, tak! U rëzu një dhe të shqipë. Qa? Mova? Uj, s'kisha për ta gjithë kurë, ha? E që të drejnë një bëjnë të gazetarët, ha? Nga të rojnë gjithë një orë për një kokër mojë. Qa trapa shqipë, ha? Dikjo, kretari e kështë dosim këta vërinë, e kam pa me këta sy. Pa? Ashtë me lujë. Edhe ti do vishë këtu një jam në tjetër, d'akord? Ajo pun do kryo se s'pa, kryetari është njëri ishë këtyre. Javën që vjena i njësën për New York. Shtu? New York, a? E. Sigur dhe? Po. O, Klara, qa ke që përtet është? E kush pa përtet, tu? Ti pa përtet, kush pa përtet? Pa në qenë vetë një italion, e ti qa jetë është ati, jetë mund të. Gjumë dhe punë, gjithë kohë. Një gjë do të manjë, është kjo është venim dhe unë nuk higi gjithë. Ti kujdose se diu këtë. E çfarë po ti ti vën gjyt? Asgjë s'po ti. A unë asgjë sigurisht. Nuk e jam të rrallë rrugën Paris e kohë. Thank you.
Ti vërtet e ndonë shumë? Ne më dhe. Pse? Ajde, ikim. E ku të shkaj? Ku di unë? Pse në sallë këtu? Po e di unë që filmi ishte. Bjerë këtu elektrikë. Bjerë atë plirë, që ti ora të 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 të. Ajde një qunë, ajde. O, të qaj ju një qega kjo. Po këtë qaj ke? I dhe shurime. Sa i shumë tut. Ti, lali me shaka, vloj me shaka. Po së mërzit. Ta shi do shif një film me cowboy. Ta i përshë një vjodërse. Më forë. Niku ndo iki, dhe nuk se jemë këtu. Dhe do ndo iki në mejë? Po të gjashë, ka më tje e makinës ti. Jo, në dalë, unë do të presë këtu. Shikoni që farë kam s'jelë. Dhe ta kemi, si dhjetë. Shu e kam pasu kër isha ushtarë, të mamë për mëmë. Qanë, shu e ku i gjithë të nga dorë i gjithë? Ma da një shokë, mi qëta në vërmitin. Ajo kështë e dy në shpi, i këpy e desin, po deshe. Më duhet desin fare, të tështë e merë këtë dhe e qonë direkt në policia të hedhë. Po i qonë e prende që qaj, ku të të mbasë? Qaj, po shërë, Merë mu të rikë së kusire. Sa dhe të gaj qesë se më stanë qitëbësh? Po sot ju mbitë më ropa të mjeka. Majci, baj! Fërë, majci! Trejsh për një minutë! Amanda!
Asova balda. Jo. Prit pak, hej. Oni, se jithë përmën. Jo në përmësit të se më zure rrugën, më. Lërë në patën, patën që kësë rrugën të, Aniku. Shka trapkëm. Po lërë në patën, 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 lërë në patën, hej! U që në të fare. Grosh do ikës Paris. Shko, shko, shko në Paris, nuk ka balta të, hi. Se ne shqiptarët nuk i marrim punët seriozisht. Ky më thot mu, si më thot mu? Ajmot. E shef, ky o pa edukat. Ky nuk është në Europë. Ka shim thujt i mu. Mërdita, mërdita. Jam Klara, shoqeni. Një kush në punë, vjen, va. Marta! Burim është smurë. Ti them gjeniko? Jo, jo, falim dirë. Do e dhe takuja vetë në kaqë. Si të dosh? Ditë në mirë. Ditë në mirë. I shkrejt i babaj Niku të? Nuk kutova se kishtë e vdekur. Ka që rëndosh? Nuk e diti. Qëfar e ke Niku të dashur? Je i virgjër. Më bashkë në ndërë si kur isha e virgjër. Poshtë! Qëfar ka të poshtë mi? Perché non voglio andare in Italia, hai capito? Adesso io prendo Marino, porto in Italia tutti i bambini, tutti i bambini di Albania.
Si jam bro? Hajde futemi pronda. Ky është Niku. Nuk ka punë në shpindime. Ti po deshe ti mbrojna. Ai le tretë për jashtë. Do si mos kshu kanë ardhur dy për lekët e biletës avionit. Ai disi është puna. Ti hap punë parë. Vetëm mos madhim punë dashnorë. Kam kalamoj unë. Ti? Klara. Ai disi flasim për atë. Klara. Jo pashë. Jo, mi kote, jo, qa kujtove se mu, koj që kanarje, nuk të su përpare. Po thash që e vetëm, jo, te, e pesa në aponi ku nati, jo, dhe? A e mi që ato cizë, mos të majmë. E ku të avion? A i pesa në telefon, që ka për gjë dy bilet të avion? Si e ton arta me ato, së? Më intereson arta fare, më po. Pa ta faj që jërdo. Po na duen lekët, më po të i qenë rrugë. Gjeku të dush. Ok, i. Unë nuk ti. Ku për shkonë, më? Paris do shkonë. Paris. Disi së trejnë, a ti disi rejnë, a ty është What a beautiful bunker. Hey, they look like mushrooms. I want to take them to my father to believe. What's up, Timo? He goes through it, but... Yeah. They're beautiful. They look like UFO. From outer space. There's so many. Russian. What? Ruski. Russian? What? Ah, no, I mean. No, Chinese. Ah, Chinese. Where did you get it? My father. Hey, Linda. Can you imagine me on this truck in Berlin? Comment? Steering
wheel. I don't know what this is. Hey, Nick. Huh? Maybe I should buy this truck from you, you know? I don't know. Because, I could give you some money for it, yeah? Okay? Okay, okay. Bye for me. Fuck. Hey, Linda. You're so beautiful. He wants a visa to go to Germany to see his son. Oh, just tell him he should go to the German embassy and ask them that you haven't seen your son for over 10 years. Not that Bible! It's easy, man. Niku, ka tre dit që ka iku. Nga Saranda, nga Butrinti. Pse më ke gjitare? I mbirë nuk e pi. Edhe unë e kam lënë. Qarë punë e bëndi? Unë do i kje në Paris. Se? E pas më rrjetë. A sentime ma bekose. Ma çka do të muri bëj se bëndon. Unë kusë ka dhënë gjë. Jo. Mua më janë një. Ja në të thotë. Hi ku një të lije dhe më këthyre. Një ku edhe kamionin e to. Zisim. E, zisim. Qërke?
Hajde të shkojmë nga bëmë. Americano. No, no. I'm German, Deutschland. What's your name? Winton, what's your name? My name is Bora. Bora, hello. You speak English, yeah? Yes. Do you know someone here who knows about this bunker? No, I don't know. So where's your father? My father is at home. My mother is at home too. My grandmother, my grandfather, my sister, my brother, and my little brother are at home. Let's go there. Let's go. We gotta go. Hey, Nico! Nico! I could be the only German who has an Albanian bunker to live. You can think like me because you live in the crowd here. Bunker? I shoot for pissing. No! Yes. Not going. The bunker. Of this sort, of this mess. Olga! Vre pak pongon! Atë ditë kur e ku Niku po pilim kafe aty në mëngjes të ty. Edhe unë po i dërgoja një vajzë të bukur në televizor. Edhe si më tha? Ksandra është më e bukur? I lasë, i gjej. Po sirtari komodinë, mos i ke. Nuk i shinon. Po shikon, mos i ke poshtë as të. Qa do bësh në Paris? Unë do bëhe modele. Prodonu? A e të shatë? $30 for the bunker. Zoti di shtoft, dhe gëzofsh. Zoti di shtoft, e gëzof? E po tani mua do më lejoni të ngrej një doli për miku. Erdi nga Gjermania, në ndiroj shtëpin. Në bleu dhe bunkerin. Të uroj të kthesh, ndoshe mi në shtëpin tënde. Të zuar, edhe të trashgojni. Kost. Po thëma, nga e kemi këtë miku në mërej. Nga Gjermania, papo. Der Gentleman hat recht, ich komme aus Deutschland. Und nicht so. Sag wie jetzt ist Papu. Ich bin wirst. Was meinst du? Chef Papu, das ist. Oh, und der the grandfather ist blind. But he watch TV. Was tust du, Schigonai? Passi. Das ist doch Moskau Filme. Çfarë të bëj tjetër? Sa mos punkoni ty në kafar gjithë punë dhe shtëpi. Nuk kishin televizor. Po e din se. Falun të re, bravo të gjithë. Se e peti gjyshe, pe? Se shpashë, shpashë. Po se e peti o gjyshe, ti nuk shikon. Ja, ja. Shikoj e, si nuk shikoj. Günter, we go. Here we go. We go. Othoma. Pardon. Por në lënë policë, sa li themë në? Në suqesor, thare pra punë, se është bunkerime. Është në të tëntime, është prona ime. Po të në lënë njëri thua, e ka marrë dhe këtë marrë një marrë. Në edhe të bletët i që li themë në ka marrë. Ma, nuk e kam qekë të punë e letrave. Ikni të në dhe i vaftë të mbarë. Hajtë miro pafshë. Miro pafshë. Miro pafshë. Beautiful landscape, beautiful people, beautiful girls.
Mm-hmm. I never understand why the Albanians do everything in the country. Noch Schweine, die Albaner! Verstehe ich überhaupt nicht, warum die alles in die Landschaft schmeißen. I have to take it home, you know, the bunker. Americare. So I go to Tirana, ferry boat, direct to Berlin. Nicht so wischi-waschi wie in Albanien, sondern direkt. So eine gute Idee, eh? Und du sagst, dass du was zu machen. Ah, eh. Wo bist du in Tirana? Tirana. Tirana? No, why? It's beautiful here. Look, it's paradise. Why do you want to go to Tirana? It's nice here. Pshu! Hey! Pshu! Ota jarë, e japë tërë tufër për të vajzë, mërë. Ha? Gjera, Amerikane. Hajde, femë, hajde. Hej! Hej! U më odhi zoti mua këtu, në Ameriqi, babam, Ameriqi. Ameriqi! Pa i se, Ameriqi. He, general? Yes! Yes! General Pizov. Pizov. General Pizov. Understand? Oh, yeah, yeah. Uh-uh. Shqiptare që këtë e më të rëmë? Po, shqiptare janë. Letë më për të hujtë më nërë. Günther! O, Günther! Günther është Berlin. Elvis! Elvis. Dishtë që e dhe skaukur në antikë e sahe e antë sotë. Zwiebeltürke, hä? Ich will was anderes. Waffen, hast du Waffen? Interessieren dich? Ja, alte Waffen. Ja, hab ich. Do në të qojmë shatë? Ga jeni ju, djallë. Unë nga Tirana jam. Po pra të mundësi nga qëmë dhe një qëmë. Do në ndimosh të jemi e pleka. Pa tjetër. Po pa. Pa qëratë në djallë. Mojndize. Where's Nick? Jean, where's Nick? Where's the truck? Oh! Help! Huh? Scheiße, die Bahnen kommen, nur hab ich mehr drauf. Scheiße! Stock immer. Geh mal zu, oder dir? Jo, no, no, jo. Sag, wo Bahnen, willst du? Po jo që gëjqin në Tiran, jam Tiran. Në mira jetë, se kur beti është i mërzitur. Në vendin tonë ka një kur gjithë të rritë, o djallë. Kemi betur vetëm nga plejtë. Po ju nga jeni në no? Po në jam nga unoj, o djallë. Që në keni nga bregut? Po jemi nga bregut, e. Po dhe
isha të duroj diqka, djali, një nas. Ta ke që fato, djali? Nërëve. Lopësë në në falendirin. Me jeto, djali. Ishte ishë në mërjozë, lopësë shë të në. Apo bërë në djallohë? Ja, po jetë si ku e gjallë. Po atës qarë ke adhje? Bunker, bunker. Bunker? E. Ku e qonë? Po jashteti, po. Jashteti, bunkerin? E. Po ku që e blenë jashteti? E ka marrë një Gjermane, doa i për vete. Gjermani, bunkerin? Po miro i thua ti Gjermani, në vitë marrë dhe po marrë në time të shpjetë në Gjermani. Po do t'i themi e jatë qikojnë. Ma che fa fino in missione possibile tu? Dum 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 Action board, no! As Joseph said, no! Action board, no! What's that? All right, fine. That board, no, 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 Could you take me to the police station? Do you understand?
The police station. Can I help you? Yeah. Do you speak English? Yes, I do. I just like to go to the police station. My name is Nico. Oh, you should trust me. We are heading for Tirana, but it's far. This truck doesn't drive fast. If you want, I can find you another car or a taxi. No. No, I'm cool with you. Thanks. Why? Look, they have cut them all. Put it down. Send the film. Yep, Cassette. What? Yep, Cassette. Yep, Cassette. Stop it. Please. No. Stop it, please. No. Yep, Cassette. No. Damn it, God, Mr. Yep, Cassette. Yep, Cassette. Yep, Cassette. Yep, Cassette. Albanian people escaped to Italy. What? No, it's not possible. I don't believe you. No.
Kuzhini, get dressed. What? There are people around. Get dressed. You're Muslim? No. Oh. Catholic? No, no. Take that, please. Kuzhini. No. Ti jeni se vëmija? Kushe ka të bungeri? Do nga kohë në traget për një Itali. Traget? Qe? Oshë në Gjermane, e në të asile këtu. Kuj mora? E ka bler, e ka bler. Qa s'u ati u për? Po qulo, që e në rom bungeri, në rom? Thuaj ti e satanaj. Ha? Unë jam satanaj. Në ishe. Ishe në përlelje të organizatës. Jo, jo, s'ishe. Tu lea kamionin pra? Në tu të buja për shumë. Të si stani. Mos bekshu se do t'kallon. Do vdes i Stalini, po të them. E ke parë, si e hapi njëri në sy. A, oba, lajme të fërru lajme, që? Niku televizori. Ngrije dhe pak volumin. Ja, të marrë një minutë. Po, ha, mërse një... Po, tonësht! Japim lajmet. Jepe, përshin, jepe! Shtrio, shtrio, lajmet. Lajmet. Qone, amigo, boss! E mërë dhe shë? Ha? Populli italian të shërëm populli shqiptarë. Me që i gu me italian. Paulina, o. Kanerim. Kanerim në Paulin. Një e të dhe i qëni. Po ti të i ka vlajkë.
Vjezhëm këtë për ika se amë bërë. Ku do ikës do pimë bërë? O Niku! Ika se kam punë. O Niku, populli italian. Jo, është populli shqiptar. Ika. Që do popullin italian. Ti kush është më e bugra? Është pronari i djalit gjajës në Itali. E djetë këngën dhe i pritë. Ate, qao vakanca romana. O ti ta amon të keqe se am shumë vonë. Të da kënojën të ashti. Qao vakanca romana. Qao vakanca. O Gjafe, pave rrugën! Pave rrugën o punë! Vesh! Pida pe! Niko, që që ka bërë besimi? Kalon qesë për në hapë! E gja besim, pas e cilë detin ka festa, më parë se për ata. I kanë postë. Kam dhe një një arë në rarë, për fëllu me vazët. O, për që mojë, të mojë, të mojë! Dëmë do t'i paguaj sa për pensioni. Ka do të pensioni, po pensioni. Ka ma që barë, për paguaj. A një to të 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 nëmi. Je ka dujarë. Je ka ma, je ka verik. Ajë, dojë barë, ajë. O, diku. Kjo është ta bërë për reklamat të visjelë si të vërë. O kërë e për fare? Njërë, fërë gjallë. Merë dhe lajtën e këti maturit, se je për reklamën në klubet e Milanës. Bravo, besi. Kore, më dhe më gojë, më thërë kodë burë. Bravo, besi, bravo. Më shumë gjerë në gjallë. Su të temë? O, gja besim, më si i beso ti, psikopati, se kjo vetëm të sajojti. Rime ti, ku ti gjo ti. Dhe më dhe e shkove në Italijet, jetë e të të merove të gjerë. E të një shkemer, të frekë të mishë pare. Ja, futit e prite, kishë për përfyrë. Vidi, da, vidi, vidi, da. I, kërë thashko të po patur, të ndërë papër në tjerë. I, këta, a e kërdoj, shme të tjera pikë. Kiko, mja finja, va Italia, vjeni Italia, vergjine, bëjë dhe që meo. I futi e parë, në fëjtë. Kaj si jo? Bjerën, pa! Ti ku ha? E, kështë pojën! Ti ku ha? Në të mështë, pojën! Në të mështë, pojën! Në të mështë, Та можна йти? А, Аніго. Мардан. Все цьому комшіта, що привезли тіне? Чвар там? Цьому еля семафорі, думаю, вені по нам руху. Я ногу ще вертер. А та зоня ріша, Анджана, смієш мене, да? Më tërgoj një televizor tjetër. Shumë i bukur që nga. Egzofsh. Që duha televizor. Duha vajzë të tip. A, më të mërzit. Që duha rakit. Po që kje do këtheja taj, si gjithë tjerët, më të tramë. Monokera pike pe hispani Go te google moj to i kallo Ka një të zemra në le pasa Ame, po Niku, që ke ardhur? Ka tërku qafa me mor Stalin Ka Stalin me ba, kemi du Stalinë, këtë marrë Ha, ka të dorë shu Pa një që gjatë farë o buri dhe jo Ja marrë të e një gjabërë!
ime? Për reklam, reklam. Për reklame? E. Qiko, që e ble makinë të e, ha? E, për? E, për, po kam përda tavë. Qa dhe kush? Ka për një thonje, bosë Jezu Krishtin me pëtëtesh. Po, Niku. Të ma. E, ma, zizi këta bëjore, e. Qa të themu në lajë, majtë e majtë. Gjirë. Qiko mi desë. Samo shpejt jetën mrapsh, më kupton? E du frenosh, pa kanë sorë që stalinit duke të bërë, okej? Okay? Ja, shpejt unë aty, dhe shisë e shumë. Ja, ti! Ashtë, bëjton. E, sa gjoj, të ndurit, e, me të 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 Jezu Krishti në Mercedes. Po, të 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 Niku... Niku zgjohu se vajti ora 12 tani, hajt! Do të fyllë të qipë. Niku shiko si i kam bërflok. Do të piqeri. Një të shlore. Ajde, Lori, këto ka një përshko mërë në kamion, edhe puno se sot s'kemi asë në lekë. Kamion e vdish. Qarë thua, Niku? Vdish e vdish, rënë në nërë. Qëfar thua? Ranë Humner? Po ti ku ishe, Niku? Unë me cishme tova vetë ku ishe, ku ishe. Marta! Erda, erda! Jam kesh! Sa ke në dzirte, si që nga guri e në dzirte. Si si në gjave në qipë. Nga lëra atë si me një të guri me një të lekë. Marta! Të ushtërije. Këndje e të. Thuaj, si t'ja themë unë ati? O ba, bo, nuk e futi a themë unë të ashti direkt. O ba, kamion i vdish, vdish, i guran u mërë. E shikon, po vdesa i. A s'me lera ati me gjitha të ashti? Si këtë shumë, nuk e turp? Nuk kam turp hiq, nuk duha t'i njaj t'i njëriut. Pa le para dire me kafk në ndërej. Haj, haj, t'lutet, është prej sheqeri. Haj, se po e angre të bërë si unë. Se që më duhet më të bëjmë se aje, e shikon që a mjeba i mua dhe unë do bëjmë se aje. Iga pa. Po për në ndër kafkë në babaj? Grua! Po vëte. Zezë. Kamion e filtoroj.
kapitan. Ja bo, ja ban. Ja bo, ja bo. Ich bo kapitan. Ikse. Ikse ti hodha zorë të këtë televizor. Dëgjore, ikse. Dëgjore të urdi. Nikut, nikut. Nikut. Po i vdes, babaj. Ikse dhja. Ose po mund të... Ikë të të. Ikë zdukë të vratë. Nuk vetëm dhja. Unë do vetë të kamerikë! Ikë, ikë kamerikë! I mund t'ki përgjethë. I mund t'ki. Rofë televizioni amerikanë! I lutem të më falni. Ai tre gjave më bëri poshtë. Thank you.
kisha të këtë. Andaj bëj luft. Një burë triste dhe hidhe televizor nga dritarja. Pastaj qëllonte. Sa gratë qare. Zdurova do t'i ta. Që më mendojnë?